Dani mais Daniel, de ton point tout, à propos de ça. Je le fais, je le fais, je le fais pour la famille, c'est lui. Au bout de quoi t'as ça? Hey, ah crève. Person dating yes. Sotin a ka bojmë një challenge, ose challenge, s'kem shami thonë tjetër, me elfedimin... Me vo. Me vo. Qa është puna që një vove? Të më thonë, që të janë krejt janë 20 vo. Po nuk janë të njejta, krejt. Të më thonë, vetë janë dzime, vetë janë normal. Kështu që tash, na kena mi zgjell vetë vo, se nuk i dim asë vetë. Pse atë janë të nuk janë se thon... ne ka përgatit momi i Arizonit, faleminderit për ndërgjimit. Ne ka përzil, ne ka qështu, asë të njërë, asë të kena prejk, asë kur gjithë. Jo, kur gjithë. Ta është me zibë e zabezu, kena me zgjithë cilë për mërë të porën. Po. Qato që e prejkim... Mo, qato ka me more. Qato ka me more, s'ko më more. Qato e ha merë e lëfidin një, e lënë qëtu, unë e ma një e lo qëtu. Po, kur ti zgjellin krejt... Jo, aja bujmë, e merë mar, një, e marë një, dhe lojmë. E qyrë, edhe që ato direkt e hojmë. Nëse është e pas zimi, do më tonë, nëse është që t'ngot, e që se mbosh edhe e pim. Nëse është e zimi e hojmë direkt, në që e morën tjetë në këtë me. E pojmë që shto. Okej, nëse je e rinë këtë kanal, bënë subscribe edhe bënë pjesë Dream Team. Në këtë kanal bësh, nëse e bënë subscribe. Kështu që gjdo ditë të keni kaj video. S'kem që ka me full tjetër, post me vazhdu. Zibezabezu. Zibezabezu. Ah, unë kam marrë fare. Okej. Çto kam bën? Se, ok. Kuku, e çon. Jo, ne jemi asi në fundon. Për mëa, fundon kë. Ne sa çes. Jemi jo e çon. Jemi asi më. E çon. A bojmë diçka? A ndryshojmë diçka shpesh këtu? Ta është që të zimin e lotë qëtu? Ku ku shumë ti të tërë qëtu? Të zimet, i dojmë onash. Që të ta është që ti, le e mërshë këta kodin sot bohe. Kur të kryhe, të që për herë, e këmë challenge mi hongë mi pip ma shpej. Për që të dhe? Okej, të më thonë. Hajde të zgjellëm të në që e hegim këta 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 këta. Tjetën, ta shumë në këtë këtë Kumo, jam jasht. Edhe jam jo. Edhe jam jasht. Mo, re. Kuku. Iii. Kjo, po të kanë më qullu. Ta shumë e tëmë. Ej, ta zjetë edhe me. Po. Po, bre. Ta të shumë dukë. Stam. Hajte. Jo, jo. Ase jam kuku më rëmë Mërë ka dalë. Okej. Dhe jam është zime, le, le, ka të shë. Okej, zime. Ta është tjone. Që ta? Sti. Po të përvo, të thaj që tuaj që... Pa, e të dy! Okej. Ma për shë e thime. O, ma. Jo! Yes! A, ma në ta. Okej. Në që ta? Edhe kjo... A, mi ma. Ku, edhe mu? E sa të dorën ty? Tri. E mu. Ta është ti, që ta. A ja, mu shgohë të shkë. Nuk edhe një. Një të në shumë e marë. Hajë se shë, a i dhe këmë sokët të në shqia ty. Po i pim. Jo, e në vynë. Se? Ku ti pim këto? Po. Hajë. Asë dhe mi përgjë jesha? Ja, a. Që të shetë, që të shetë dojnë, që të shetë. Eee, që Ku? Ha. O, zime. Yes, zime është. Mu jo. Hajde. E, du të një kohë. Po me, një? Du të një, 2, 3, 4, 5, 6. Një, 2, 3, 4, 5, 6. Një. Qëta? Zime, yes. Zime. Ha? Po. Mo, bre. E? E zime.
Carter dhe shtar. Katie. Carter, dhe më thonë Carter edhe ti. Carter, ha? Carter më Carter. Tete dhe dy janë. Dy janë asit, dy janë asit. Da. Qëta. Qëta? E zime. Ju. Hajde vishë dhe shala e zime, bre. Shala e zime, bre. Unë e kom e zgjel. Ashtë të jenë, ashtë të jenë. Te në këtë më kjo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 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 A një qëfar është me keqë ashtë të ashtë në përzime, do më dhëmë ku klub në qatë? Je pa më një përzime. Jo, naj, naj, naj. Naj, që të ka të në gjërmën? A ti qërojnë na fil? Po, të më qërojnë. Hajde të qërojnë. Fil. Nëse rrasisht nuk mujnë asë të njoni mi hongër, cili ka ma pak. Qaj u? Po mdo këtë s'kem, s'kem e shtu, a? 3 2 Ne Ne S'pa t'arë u bitit? Po? Njërës, problem bre, pa i pi balon. Po kështë dhe në vote zime, në zonë e përbi. Je normal. Kuku, valo e sme, ja. Shmojën e se, përbiva pare. Sa në s'pëllu ka? Sa në ishë, o... Pion që atë u di. Kush farë ishë kësine s'ko? E të vedini, a bërë challenge-a, a qëka do që bëhet, kur nuk vjellë? Kur nuk vjellë, bre? Vesh ku të shoti kënë të vjellë në vjellë. Po... Mu fillë, unë e shumë kulaj vjellë. Dhe është e gërdita, po... Qërë dora, respekt. Respekt. Ok, njerës. Ok, njerës, të minin tash do t'ja zhjeli, së por që shë vartoj kjo dhe ka vartoj një vidjë. Ako, u lijeva që të nga falje se. Ok, njerës. O kry, dhe më thonë, vidjën që keni pa me balona, e ka vartu denimin me balon. E ndu me vartu me... Ja, për mësëm shtje për se vjetë dhe burë. Ka të? Ma për burë, ma së rezesh për burë. Ja, për se rezesh për burë ma. Se rezesh? Ma për burë, për nuk moj për burë. Kaj këtë pia.
Ja, ja, vësak. Që një me dhe njëmë, të të më pajtu, apo fa në ka? Jo, jo, dhe puna ka mese, jo, puna. Po, mu në këtë interesan, dhe njëmë. Po, me në të shka tjetë për kusë, Allah, së pa. Jo, s'kam qa me nëjë, që ta fëtë? A në vishë një këtë gëllësh. Okej. Dhe, po ma vishë që nuk më vjellë, oj, nuk pëtu me vjellë, kusë më mita të vjellë, bërë, Allah, që zërë. Ska dhe artë. Oj, jo, ska dhe për ti ska dhe, jo, Allah, më mita të vjellë. Ska dhe artë. Okej, njerës. Na më shë mbenen. Vishë një këtë gëllësh. Me pi. Se s'pëdhemi po farë dhe një me të ekstreme. O, në Ana, a dimë çfarë bëjmë? Ta shëjmë. Ma përsëritë të tepi, do të fakt të copës të tucanë me. Fill vjell dhe bre, fill vjell, ekstra fill vjell. Të nëzë po përta? O, fill vjell dhe bre, fill vjell, fill vjell, fill vjell, fill vjell, vish, nësë vjell dhe s'kom qita pjetë. O, më snari, e shë vishë ta... Mësëm ka ti sa dhe. A kry? A kreve? Ej. A kreve? Put, put, bre. Ha? Qështë? Qështë ej? O, prit, bre. Aha. Njerës, që kjo është dhe personë të, ose përsot, nësi je i rinë këtë kanal, bërë në subscribe, bënë pjesë e Dream Team. Po, bënë like, që të përqen video. Gjdo det kime pas ka i video. Gjdo det. Edhe, s'kem qka me shtu pës, shihemi nesër. Shihemi nesër. 3, 2, 1.